Përshëndetemi mëngjes gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Junior, se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Do të njohësoni së pari me titujt e gazetave për sot. Jemi ditë marr data 19 nëntore vitit 2019. Kemë mundësi ta nisim me gazetën Panorama. Do shohim së pari kryeartikullin, pas edhe zhvillimet e tjera, por edhe gjithat përditshme që kanë mbritur në redaksi. Gati edhe bonusi pensionet ISSH për Institutit Sigurimeve Shoqërore, emrat që përfitojnë shtesën. ISSH publikon emrat e parë të minatorve dhe të naftëtarve që përfitojnë shtesën e pensionit. Ministria e Financave deklaron ku do t'i gjejmë paratë e bonusit të fund vitit, detajet mundi lexoni në faqen 14. Kalojmë në të tjera zhvillime në këto momente. Prokurori e Rumit dalin nga spitali pas atentatit, Kejvina Kthella kërkon me gjyq celularin e sekuestruar. Dy të mbijetuarit e atentatit shkojnë në shtëpi pas kurimit, lidhja modeles me të plagosurin në atentat dhe kërkesa për gjykatën. Modele zoni në faqën 9 në foto është modelja Kejvina Kthella dhe majtas prokurorin Doja dhe Aleksandër Laho. President Ilir Meta shpall të padëshirueshëm Bern Boshart, do jemi qartë me çdo vagabond ndërkombëtar. Basha vion Turin, sot takimi për reformën Partia Demokratike dhe aleatët në tryezën e OSB-s. Del raporti kushtetuesja dhe avokati popullit pa ditë këshillin e emërimeve në drejtësi, nuk pati transparencë. Skema e re, rigjallërimi kreditimit, zbardhet plani me 11 pika i Bankës së Shqipërisë. Detajet mund të gjeni në faqen 15. Në faqen 19 në Brëndësi janë dy opinionet e pasqyruara në numrin e ditës së sotme. Do t'i kemi në këto momente në ekran, së pari me atë se çfarë shkruan në Fitim Zekthi. Te sjellja e Arta Vorbësit qëndron një gjë e madhe. Shohim më në detaj Fitim Zekthi ndër të tjera shkruan: një turp tjetër dhe padyshim thyrje parimeve themelore të Republikës që duhet të ruajtur, është edhe mos respektimi i radhës e emërimit të gjyqtarëve. Në ligjin për gjykatën kushtetuese thuhet se caktimi i gjyqtarëve bëhet me radhë: presidenti zgjedh një, parlamenti zgjedh një dhe gjykata e lartë zgjedh një. Më pas vjen sërish po kjo radhë. Radha është gjithashtu një zonë sfungjerike e vendosur për të qetësuar pasionet e qeverisë, për të mos e lejuar qeverinë që të vendosë sipas pasioneve të saj, për të mos u kontrolluar dhe për të marrë nën kontroll gjykatën kushtetuese. Këtë opinion nga pedagogu i shkencave politike Fitim Zekthi, të plot pra mund të lexoni në faqen 19. Kalojmë në këto momente në faqen 18 të gazetës Panoramas, pse është opinion i radhës që vjen nga Luciano Boçi: vetvrasja e Trumcakut ose Migjeni i rishkruar. Në foto janë Kryeministri Rama dhe Ministri e Arsimit Besa Shahini. Dhe një tjetër opinion nga Aleksandër Bush i Deutsche Welles: shtetet e Britës fuqi gjeopolitike alternative kundër shteteve të bashkuara të Amerikës. Vetëm mikpritësi Jair Bolsonaro ishte mjaft i rezervuar në deklaratat politike. Ajo që në ra në sy ishte përpjekje për afrim me presidentin kinez. Në fushatën zgjedhore para një viti, Bolsonaro kishte sulmuar ekspansionin kinez në Brazil, kurse tani ai duket mirë njohës për koncernet e energjisë nga Kina që ndihmuan që tenderi për fushat me naftë mos dështoi plotësisht. Xhiu tregua zemër gjerë dhe bëri të ditur një fond investimesh në 100 miliard dollar për projekte infrastrukturore. 15 miliard dollar do të ofrohen më njëherë kur Brazili të dëshmoj pjesëmarrjen me 5 miliard dollar. Këto ishin dhe opinionet e komentet e ditës sotme nga gazetën Panorama. Ne përfunduam me këtë të përditshme, gjithçka të pasqyruar në numrin e kësaj të martë. E vjojmë pasqyrën në shtypit me gazetën Mapo. Do të shohim së pari kryeartikullin ku në foton kryesore është ambasadori i OSB-s në vendin tonë Bern Boshart.
vendimi, dekreti dhe gishti Mesit Meta shpall borshardin non grata. Presidenti i Republikës Ilir Meta shpall person të padëshiruar në institucionin e presidencës, ambasadorin OSB-s në Tiranë Bernd Boshard. Motivacioni, nuk njohë dekretin e presidentit për zgjedhjet lokale dhe ofendoi qytetarët shqiptar. Borshard shfaqet sërish si nevrik, reagonte gazetarve, më lini të qetë, çdo detaj mund të lexoni në faqen 3 në Brëndsi. Krimet e komunizmit, dëshmia e bujar nepravishtës, ne fëmijët me 3 mbiemra dhe baba në burg, mund të lexoni në faqet 12-13 pra këtë rubrik dosier. Universitetet, sondazhi studentor politik dhe i deformuar nga Mirela Karabina, ish ministre arsimit, e gjeni në faqen 2. Kontrolli bordi i AMAS, pra bordi autoritetit të medjave audiovizive, kundër projekt ligjeve Rama për median online. Tre nga 5 antarët aktual të bordit autoritetit të medjave audiovizuale publikuan një deklarat të hënën duke konsideruar se këto projekt ligje ndrydhin lirinë e medias. Vjen në tëra zhvillime, kalojmë tek integrimi. Franca paraqet një dokument me ide për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Pas bllokimit të nisjes së negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, Franca ka paraqitur një dokument ide për reformimin e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Suplementi mapo ekonomik, klima, biznesit, VOA pra zëri i Amerikës, Shqipëri, korrupsioni dhe taksat penges për investimet e huaja. Raporti i Money Val, Shqipëria me risk të lartë për pastrimin e parave të korrupsionit. Fokusohemi në të tjera zhvillime, ndalemi në pjesën e poshtme. Kriza politike, sot takimi presidentit Meta me krerët e partive të opozitës. Presidenti vendit Ilir Meta, ashtu si që të para lajmruar, do të zhvilloj takim me krerët e partive jashtë parlamentare. Takimi mbarët sot në orën 9:00 në presidencë. Koment nga Hamdi Firat Bujuk. Kërcënimi turk për luftëtarët e ISIS, sfidë për Ballkanin. Adriatik Elmendi shkruan spiralja e tatë pjetës. Nga Erion nuk ka mund lexoni, librat nuk janë vetëm për 5 ditë. Shtyrje për një libër, celularët gati për fotografi, truproje që tentojnë të mbajnë rregull në hyrjen e një stende ku shiten libra gatimi, por edhe hapësira më të qeta, shfletime libra, shpyetje për çmime, biseda të shkurtra. Është ky një peizazh i përgjithshëm i papërpunuar i panairit të librit, i cili çdo vit bën që vëmendja e të gjithëve, lexues ose jo, media dhe institucionet të drejtohet nga librat, duke kaluar në përpallatin e kongreseve, duke ngjitur e zbritur shkallët, duke parë promovimet, duke bler libra, është e pamundur mos të krijohen të paktën 5 reflektime për 5 ditët e panairit. Së pari, për të nisur me pak doza optimizmi, situata e botimeve në Shqipëri nuk është e zezë, cilësia e botimeve po rritet, shtëpit botuese arrin të sjellin në Shqipëri libra që janë më në trend në tregun global në një kohë relativisht të shkurtër. Të plot mund të lexoni pra në faqen 7 nga Erion Nuka se përket panairit të librit vjen ky koment. Përfunduam edhe me gazetën Mapo, gjithçka e pasuruar në numrin e kësaj të martë. Do ta vijojmë pasurinë në shtypit me gazetën Tema. Dhe në fotën kryesore të gazetës Tema është Ilir Meta, presidenti i Republikës, do të shohim edhe shkrimin që e shoqëron. Bashkimi Evropian rrezon Metën për gjykatën kushtetuese, ai u shpall luftë. Presidenti në largim shpall nën grata ambasadorin OSB-s në Tiranë, e gjeni në faqet 4 dhe 5. Gjenerali Amerikani jep alarmin nga Tirana, Rusia një fuqi në rënje, shqetësim strategjik Kina me rjetin 5G rrezikon kontrollin e të dhënave globale. Rritet tatimi për të dy punësuarit preke 24.000 persona, Ibrahima i kanë bërë shmangje fiskale, e lexoni në faqen 11. Raporti sekret për Komitetin Qendror i ja kuadrat e sigurimit të shtetit që janë të implikuar në akte imoraliteti dhe veprimtari armiqësore në faqet 10 dhe 11 si çdo ditë pra kjo rubrik. Vjojmë në gazetën Tema, çfarë po e mban peng vettingun në Shqipëri? Rubrika përditshme Antena brenda familjes jari bën listën e ambasadorëve non grata që do të shpall Meta në vazhdim. Skandali që nuk u hetua, si u bën Dibranët basketbolistët amerikanë me ngjyrë, si u bën Dibran, pra basketbolistët amerikanë me ngjyrë, e lexoni në faqen 6. Në Brëndsi do të shohim pak opinionet dhe komentet e ditës sotme.
Janë katër opinione si çdo ditë në gazetën Tema. I shojmë pak ndonjë pasazh prej tyre. Rama ik në një ndeshje futbolli është shenjë dobësie. Kjo është ajo çfarë shkruan Skënder Minxhozi. E shojmë pak edhe më në detaje. Rama nuk rëzohet nga shkallët e stadiumit të futbollit, ai rëzohet në parlament, në sheshe dhe kudo tjetër ku ka përballje mes pozitës dhe opozitës. Me që këto rrugë duket se kanë dështuar, duket se gjetjet origjinale si kjo e stadiumit të mbrëm, pra parë mbrëm, po zvëndsojnë aksionin e premtuar, por të paralizuar opozitar. Ky pra ishte komenti nga Skënder Minxhozi. Nga Iliri Zeiri, keni mundësi lexoni përshtirosje në stadiumin Air Albania. Shojmë pak me detaje çfarë shkruan Iliri Zeiri. Mirë po, ta kthesh stadiumin tënd, më të bukurin e gjitha kohërave në ditën e parë të ti, në një arenë ku shfryhen lloj-lloj frustrimesh banale që na paraqesin si një popull me identitet të dyshimt dhe grinda vec e llapaqen, sherxhinj dhe pa asnjë shije, shkruan Iliri Zeiri, kjo është e tepërt dhe papranueshme për ta mbyllur, po shkoj përsëri në Kosovë. Të plot mund të lexoni pra në faqen 9. Kalojmë tek opinionet e faqes 8 në këto momente. Gjithmonë pra në gazetën Tema jemi momentalisht. Avokat Spartak Gjela shkruan, pse nuk e priti askush në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gruan e Ilir Metës. Shqiptarët janë të mërzitur sepse janë tradhtuar nga krerët e tyre, të cilët i kanë grabitur ligësht në 25 vjetëresht. Viti 1991 që mendoj se do të silte shpëtimin i zhyti ligësht shqiptarët një sklavëri të re, shkruan për Spartak Gjela. Së fundmi, editoriali ditës nga Merobaze, presidenti non grata i Shqipërisë dhe parëndësia e tij. Merobaze ndër tjera shkruan të prenotoj qoshen e stadiumit, si shbëri dje me njerëzit që kishte dërguar të hedhë parulla, të bëj protesta, të rëmbej armët po mundi, apo që fardo gjë tjetër, po që se ka fuqi, shkruan për ndër tjera Merobaze. Ishtin dyta opinionet e ditës së sotme, të para në brëndësin gazetën Tema, do të që përfunduan dhe me këtët përditshme dhe do të vjojnë pasqyrë në shtybit me gazetën Dita. Kryeartikulli vjen nga Viktor Malaj, e kemi në këto momente me njërë në ekran. Po, unë do t'i rëmbej armët, ju rëfej kundër kujt do t'i përdor. E shojmë pak më në detaje pra kryeartikullin nga Viktor Malaj. Një përgjigje publike për thirrjen që më kanë bërë dy përfaqësues të unitetit kombëtar për t'u armatosur. Çfar kam për t'u thënë me armën në dorë atyre që fyen, denigruan, poshtruan njeriu në ndershëm dhe punëtor dhe ngritën në piedestal njeriu shëmtir që ju shërben si pasqyr, ku demonstrohet madhërishëm vesi, ku shohim për ditë veten të gjitha lavirët politike dhe ato të rrugës, pasanikët e papun, milionerët ignorant, por dinak dhe të pamëshirshëm, dashnorët e patësip dhe shpërdoruesit e pangopur të pushtetit, ata që më bëjnë thirrje për konflikt, urrejtje dhe dhunë për të zvendësuar një gangster politik me një tjetër si ai. Të plotë lexoni në faqen 3, pra, kryeartikullin nga Viktor Malaj, po unë do t'i rëmbej armët. Okej, vjojmë në tjera zhvillime, jemi në pjesën e poshtme të gazetës Dita. Përgjigje Denaj Fondi, a do të ketë shpërblim për pensionistët në fund vit, çfarë thot ministrja? Në brëndësimun e zonë, rubrika e humorit, pas suksesit me stadiumin, Shqipëria do quhet Samsung. Nga Benduka, mos e tutni se ata nuk kanë këllqe për grusht shteti. Okej, vjojmë edhe me pjesën e sipërme, pjesë ballore. Video një diplomati me një zyrtarit i qeverisë, blof apo shantaj seksual. Deklarata e bujshme një botuesi, çfarë ka deklaruar dje njësh deputet botues në media afër Metës, pse për folja u shpërnda pasi Meta shpalli non grata në presidencë, kreun e zyrës ose besë. Përse thotë, janë gjetur disa fatura dhe janë regjistruar biseda jashtë statusit diplomatikë. Çdo detaj mund të lexoni në faqen 4 në brendësit gazetës Dita. Ishte gjithçka edhe në këtë të përditshme. Ne do të ndalemi në këto momente në gazetën e radhës, është gazeta Koha Jon. E kemi kryeartikullin në këto momente me njërin në ekran. Vetëm Borshardt si person non grata. Shohim të tjera detaje pra nga kryeartikulli.
Në Shqipëri e kemi bërë të udhës që edhe parashikimin e motit presim ta dëgjojmë nga ambasadorët dhe ndaj kemi arritur në pikën ku datën e zgjedhjeve fituesin, interpretimin e ligjeve të kushtetutës, madje dhe lishmërinë e vendimeve të gjykatave presim nga diplomatët e huaj. Është një çmenduri shqiptare që i ka kthyer ambasadorët në guvernatorët pashpallur të Shqipërisë që marrin vendime personale, duke të i kaluar detyrën dhe misionin e tyre. Mund të lexoni në faqen 3 për kryartikulli që vjen në gazetën në koha jon. Presidenti Ilir Meta, gjykata kushtetuese është vija e kuqe që nuk kalohet. Avokati i popullit nxjerr dokumentet, dvorani dhe manovrat për kurth ndaj presidentit. Publicisti Agron Gjek Markaj, Meta bëri aktin e duhur, Borshart ishte i një anshëm. Shojmë të tira zhvillime. Dëshmori më i ri i Dibrës, Artan Cuku, meteori që s'do shuhet kurrë nga Hasan Shkëmbi, e lexoni në faqet 10 dhe 11. Nën kryetari i LSI-s, Petrit Vasili, përgjegjësia për pala çollokun e KD-s bie vetëm mbi dvoranin. Zëvendës ambasadori e SBA-ve, Leila Moses Ones, jo teknologji 5G nga kinezët. Ishë krye prokurori Theodori Solaku, KD shkeli kushtetutën, pra këshili emrimeve ndrejtësi shkeli kushtetutën. Shfaqja Medea me Luisa Giovanni dhe Roza Anagnostin në skenën e teatrit Bylis të Firit. Këtu ishin zhvillimet e gazetës Koha Jon, do të thotë që ne do të vjojmë me gazetën e radhës, zhvillim gazetën Telegraf, e vjojmë pasyrën shtypit me këtët përdiqme, e kemi në ekran edhe kryartikullin. KED, pra këshili i emërimeve në drejtësi, hartojnë në fshehtësi listë dhe gjykatës kushtetuese dhe të lartë. E raporti avokatit të popullit, të gjitha shkeljet e dvoranit, me listat që hartuan me dyrë të mbyllura, dhe pse KED nuk mund të vishet me kompetencët pa kufizora, ishë prokurori përgjithshëm Dhori Sollaku deklaron, KED shkeli kushtetutën, ja lojrat politike për të çimentuar dhe kapur kupolat e institucioneve të pavarura, mund të gjeni në faqet 2 dhe 3 pra këtë zhvillim kryesor. Opozita e bashkuar, Basha, qeveria e ka kapur të gjitha institucionet, Agron Duka, koha që të shpërndajt parlamenti. Monitorimi borgjit nga evropianët, parate përdorura pa turpsisht, rritja me miliarda e PPP-ve përbën rrezik publik dhe barrë për qytetarët. Profesor Dr. Lush Susaj, politikat e gabuara nuk mulohen me demagogji, toka në mshirën e erozionit, kripëzimit dhe moçalizimit, e gjeni në faqen 10 pra një zhvillim le temi nga bujësia. Ambasadori Borshard shpalet non grata, president Ilir Meta, asnjë diplomat vagabond nuk më bën dot shantazh, gjykata kushtetuese është via e kuqe flak, ambasadorët e kapur dhe denoncimet për komplotin antikushtetues. Ambasadorja Gimnesho deklaron, veprimi presidentit i sakt, popullit të ngrihet kundër tiranis. Shqiptarët po dynte ndrejt Gjermanis, rregullat e reja për punësim në Gjermani, ambasada shpjegon çfarë duhet të dinë shqiptarët, kush janë subjekti ligjit të ri, 6 profesionet më të paguara, kriteret, pajisja me vizë, dhe adresat e aplikimit, detajet pra mundi lexoni në faqen 7, ndoshtë dhe për ata që janë të interesuar. Polifonia Shqiptare, Ministria e Kulturës të dëgjoj popullin që thot polifonia, kur flet dia, menquria dëgjon, flasin Piro Misho, Mojkom Zeqo, Agoneza, Bardosh Gace, Kastrot Bezati dhe Zhani Ciko. Kemi rubrikën dosier dhe histori, Bashkim Qeli, 127 dëshmorët e çlirimit të Tiranës në Sip Kaçi, pse dështuan 12 sulmet e Hamit Matianit. Historiani Lambert, shqiptar të mëdhej në drejtim të Vatikanit. Kalem në rubrikën mozaik dhe aktualitet, Qamil Gjyrezi, Edi Rama nuk mund të gënjë Bundestagun, Gëzim Prengzi, mësuesi Sabri Oruçi, fisnik dhe misioni i edukatorit. Mjekësi, osteoporoza, sëmundje kockave dhe kyçeve tek femrat, këshillat para ndalimit dhe kurimi. Mojsida Lipi, Stadium i Ri dhe kënga e gjelave franceze, Eduard Dilnica, për Zarë dhe Sahan Lëpirësit në Federatën e Futbolit, i lezoni në faqet 20-21. Opinion dhe komendet e ditës nga Eliot Engel, kongresmeni SBA-ve mund të lezoni ndryshimi kufive ide e gabuar. Nga profesor doktor Qemalame, shqiptarë duan bëhen, pastaj Schengenin Balkanik.
Opinion dhe koment e ditës i gjeni në faqet 11 opinionin nga Qemal Lame dhe në faqen 6 opinionin nga kongresmeni Elliot Engel. Përfunduam edhe gazetën Telegraf, du të kemë mundësi që të vjojmë gazetën Sot. Gazeta Sot është gazeta e para fundit për ditën e sotme. Ne do të shohim pra numrin e kësaj të martë. Meta si Berisha në 97-ën shpall non grata Borshard dhe akuzon ambasadorët për korrupsion, pranon shantazhin ndaj Dvoranit për aferën 700.000 euro. Ngjela, Meta kërcënon me kryengritje për të mbrojtur pronat e palishme, mendon se mund të blej gjithçka me para të pista, shkarkimi i sigurt. Brukseli shuplak presidentit, antarët e kushtetueses duhen zgjedhur brenda 30 ditëshit, interpretimet e tjera cënojnë shtetin e së drejtës. Okay, vjojmë në të tjera zhvillime në gazetën Sot. Fatos Klosi, Meta jep çdo ditë arsye Ramës për të shkarkuar, e rënd që presidenti flet për armatosje, ja çfarë fshihet pas betejës për gjykatën kushtetuese. Cia zbardh detajet i afjalimi 14 orësh i Enver Hoxhës në kongresin e PKSH-s dhe si u futu në parti Lenka Çuko me Simon Stefanin. Qeveria ende në dilemë për shpërblimin e pensionistëve, denaj, do vendosim në fillim të dhjetorit nevojiten 3 miliard lek. Detajet mund t'i gjeni në faqen 11. Kemi komente dhe analizat e ditës së sotme. Nga Safet Ramolli mund lexoni, respektoni gjakun e shokve dhe shoqeve tona për çlirimin e Tiranës. Besi Bekteshi shkruan, kleptokracia me filozofinë e vjedhjes dhe bërjes së shtetit njëkohësisht. Nga Stilian Dedja, SBA alatja me ngushtë e Shqipërisë. Shohim tëra zhvillimin nga gazetën Sot, është numri i kësaj të martë. Reforma vettingu rrezikon të futet në kolaps, 40% e stafit të KPA-s jep dorëheqjen, 60 anëtarë të prokurisë kalojnë tek SPAK, pra kalojnë tek struktura e posaçme antikorrupsion. Debate në kuvent për buxhetin e drejtësisë, Partia Socialiste refuzon rritjen e fondeve për prokurorinë, KLP dhe gjykatën kushtetuese. Washingtoni paralajmërim tjetër Shqipërisë, Rusia shqetësim serioz. Kina tenton të ndikoj për mes rjetit 5G, siguria nuk mund të shitet. Kriza politike, SBA bëj apel politikës, lërini për plasje dhe dialogoni të mbyllet sa më shpejt reforma zgjedhore. Lulzim Basha, Ramat hap rrugën për zgjedhjet lira, vetëm për mes tyre mund të marrë fund kriza, qytetarët nuk e duan më, mund të lezoni në faqen 10. Ishte gjithçka edhe për gazetën Sot, do ndalemi së fundmi tek Panorama Sport. Marrim edhe zhvillimet sportive të ditës së sotme dhe përfundojmë gjithë pasqyrën e shtypit. E kemi gazetën Panorama Sport në ekran. Kërcënimi me pagat të Kuksi shkurtaj i përgjigjet gjithësit. Sulmuesi, rrogat nuk duhen vënë në diskutim, do shpërblejmë investimin e presidentit. Partizani dhe Tirana gabojnë, por duhet të fitojmë çdo ndeshje. Mund të gjeni në faqen 8 çfarë thot pra Vasil Shkurtaj, sulmuesi i ekipit të Kuksit. Reja e priti me familjen, Duka do negociojnë, por ka ardhur koha për një shqiptar. Në foto është pra Armand Duka dhe Edi Reja, cilit realisht e kanë mbaruar kontrata. Bastet e fituara dhe gola me thas, ja bilanci kombëtares. Komoditet dhe luks, por fusha e tifozët me kolare zhgënjyen në stadiumin e ri. Vjojmë në të tjera zhvillime, kemi një analizë dhe nga Neptun Bajko, mungon një lider me sfusha e paqartë, opinioni pra nga Neptun Bajko, sa i përket ndeshjeve të ekipit kombëtar. Bylyk Bashi, Partizani nuk e fal titullin, ishë kapiteni i Kuq, kanë gabuar shumë, por janë të parët me Laçin do vuajnë. Legjenda Shkodrane, Vllaznia, Sinani, klubi ka goditur me trenerin, mund të lexoni në faqen 9. Kualifikueset, Italia shmendur 9 gola për 10 rekorde, Italia Armeni është mbulon shifrat 9-1, pra detajet autorët e golove i gjeni në faqen 14. Furia e Kuqës, Spanja shkëlqen, por shkarkon trajnerin. Gjermania, lëvë ngre frenat, Gjermania është mbrapa të mëdhave. Mercato, Juventus, Barça jep miratimin për Rakiticin. Treneri, spionim nga stafi, njëni me sekretet e kontes, e lezonin faqet 20-21.
Ishte gjithçka në Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasqyra shtypit për ditën e sotme. Ambasadori i SBS Bernd Borchardt i pa dëshiruar në institucionin e presidentit të Republikës non grata, thuhet për dy arsye të paktën sipas presidentit, nuk njohë dekretin e tij për zgjedhjet e 30 qershorit dhe u tregoi gishtin pra disa protestuesve. Por po ashtu presidenti Meta në një farë mënyrë ka sulmuar dhe disa ambasadorë të tjerë të akredituar në vendin tonë. Ka të drejtë apo jo, si shikoni gjithë këtë qëndrim në kuadrëve të zhvillimeve politike dhe zhvillimeve me gjykatën kushtetuese. Komentoni edhe në Facebook edhe votoni në sondazhe, realisht ka shumë komente dhe vota edhe që tani, me njërë do të zhvendosëm edhe të këto, por marrë telefonatën e parë në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, mirë se vjen, uroj ditë të mbarë. Më thuaj, cili është opinioni juaj? Gjithashtu edhe juve. Të dëgjoj. Tek mo, Parlamentin gjithçka është e tepërt. Parlamentin është e vënuar gjithçka. Ai duhet të arrestuar me kohë. Po? E kam thonë e thëmë përsi, se përse vuaj po ka parajgjujit për gjitha dhe që kanë shkel kushtetutën e kërbona dhe dhe rëgjët dëmë, kushtet nuk bëhet. Po? Kur kështet marrin masa edhe të në shkohën të gjithë në katër që i kanë kundërvu këti popullit me pasuri, i kanë vjetë pasurin edhe kërbona dhe rëgjët dëmë, atër një si jetë e rejë. A e përtej, zëdrinë? Në meta, anë gëngërë dhe modhe familjarisht. Zotrin. Ajo mu ishe shumë që përrinë në kështetë bërkuat dhe Amerisë, edhe se pret një ri për hotel më të e punë në për Amerisë, edhe për ishe në modë. Zotrin. I lëmeta bëndë përshë dëmë me në prish edhe me shtetit e huja, edhe me prish diplomacinë që pri për interesat e veta. Ajo du të arrestur dëmë. Okej. Mirë, të falenderoj, kështë e në pyetje, besoj dhe bëjë letemi i telefonurës si pak më vonë, qërën si ka, pyetje mund tjetë kjo, që mendoni pra ambasadorët e huaj të akredituar në vendin tonë, pra mendoni sa mund bëjmë palë me njërën palë politike, me qeverin në këtë rast të pak të nështu si që i akuzon presidenti Meta. Për shëndetje, mirë më njësi. Mirë më njësi. Mirë se vjenë, të uroj një ditë mbarë, më thuaj, që mendim ke për temën e ditës? Tava nuk e qare dhe femërti, politika janë përgjithësia shkallume. Ka një e kritër. Po? Si në dhe shtadhe në së liberisht, si Lirmetës, së ti ushtari ti është, keq ke shku ke punë. Po, ishala në nërkëmtarët, të guvejnë e rektyre, e bëjnë në të që kanë njësë me do. Reformën dëjësi, do të mërëjt minë dhe parë. Zdo gjanë është në kushtetërut, zdo gjanë më regu me ligjë. Zotri, shmendon për rolin e ndërkomtarve, e vlerëson rolin ambasadorve, mendon se ata mund bën palë letemi me njërin kra politika apo jo? Si gjykon? Ashtë të kushtë të gjanë, që të lehen gjithë të ambasadorë, gjithë të shtete, ashtë e pa mundër. Ashtë në keqarve, nuk e që thurë, a që po është kërna këta politika në tamë, sa nuk bënë ma. Ok. Shëndete, ti të mbarë. Të falenderoj edhe unë të rojë indi të mbarë, marim tjetër opinion në studio, mirë më njësi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë më njësi. Përshëndetje, mirë më njësi. Mirë se vjenë në program, cilë është mendimi juaj, të dëgjoj. I Lirë Meta ja bënë mirë ati ambasatorit edhe këti populli. Ja pse, a i e vodhi këtë popullë, e poshtroj, i kam dal video ati për vete. Po? Ta shi, kërkon që të nëzjeri në i video për të tjerët, ka fityra i. Nuk ka turba i, do të në prishin edhe me ambasatorët e kuaj. Ja ben mirë këti populli, se këj populli mbajti, ta qeverisur të tëra, me një fjallë disa vjetë. Po? Jo, krye ministrë, kryetar parlamenti, ku ti unë, e bëm edhe president. Po? E ja bëm mira i, ta shi kërkojnë mbuloj ato, pislegjet që ka bera i me gjithat e zonjën e ti. Po këta duen futur të tërë në bunkirin e në Verojës.
nga Saliu deri këtu, edhe të ti shkrisht të tërë. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj të rëndit mbarë, do të shumë disa komendin në Facebook. Kol Dusha i shkruan, janë vargjit dhe pasajet e ti. Së mundje hershme, thot, e pushtetarve të Shqipëris të zbuloj armiqt e popullit dhe të partisë. Këtë radhë presidentin e ndihmoj shumë fati se armiku i vendit në pas kështën Boshardi. A i parë lajmëroj se ka armiqt të tjerë, si macja që kap mint një nga një të zërë. Okej, të falenderoj, Kol. Gzimurati komenton, mirë mëgjesandi, thot, Meta nuk është pak të drejt me ambasador, thot, por një nuk e kuptojnë situatën në të cilën ndodhet ai, thot, po vjen spaku dhe ai është i pari që ka probleme me korrupsionin. Meta ka ngatruar rrugën tani, thot, si tungjit e filmi Udha e Shkronjave. Avdyl Blakçori komenton, mirëmëngjesani ditë mbar, thot, përse për këtë ambasadorve dhe çështjes Borshart, ai thot, nuk duhet të dal as rrugëve të Tiranës, thot, mbasi gishti i tij i ngritur, thot, e bën nul vetë ekzistencën e diplomatëve. Presidenti thot, shpalosim rënë. Të vërtetat, thot, unë dakordsoj me ato çfarë tha, ndërsa thirrjet në stadium, thot, Rama Ik është vetëm një valvul që shfryu nga qeverisja me korrupsion, hajdutllëk dhe kriminalitet. Gjelosh Deda i komenton, po ka të drejtë, thot, sa i nuk e meriton me qëndru, thot, asë një sekond në Shqipëri, madje, thot, do dënohet për ofendimin e kombit shqiptar. Ok, pra, ambasadori Bernd Boshart në institucionin e presidentës është shpallur nën grada, sepse, gjithmonë sipas presidentit Meta, se nuk e shpallur nën grada, sepse pra nuk ka njohur dekretin e tij për zgjedhjet vendore dhe i ka treguar gishtin disa personave protestues. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mund të flisni? Mirëmëngjes. Të përshëndes, përshëndes. Cilë është opinioni juaj? Me atë që pamë më mbremë në televizion, me ato analistët. Pse se ullë pak zërin e televizorit, lutem? Po. Mirë do bështë a ullësh? Ilir Meder që i kanë betur kembet në qarkë, tashi, nuk ka nga vete. A e shikon të ashtë që mbarove të ashtë dhe ashtë luftë, dhe më 22, datë 22, dhe që do në zemë datë 22. A e më 25 i iqen tërë kompetenta të ashtë. Pra ndaj, shpejton, po shpejton që të shpëtoj, nuk shpëton do. Pra nuk ka të drejtë që sulmon ambasadorët? Kjo është fundi i lirmetës. Okej, dakord, mirë. Të falenderoj për telefon. Falenderoj për telefonatën, përveç pyetjes që kemi në ekranë, ka edhe disa nën pyetje. Pak a shumë gjithmonë, çdo temë dite, ka disa çështje. Kështu që mund të jepni mendim edhe për ambasadorët e huaj të akredituar në vendin tonë. Pra, a mendoni se, domethënë, a e vlerësoni qëndrimin e tyre për shumë çështje mbi gjitha reformën drejtësie etj. Etj. Dhe mendoni apo jo se ta mund bëjmë palë, le të themi, me njërin krah politik. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Shiko, afrohesh pak në telefon ose ngrije pak zënin, nuk të dëgjoj, eh? Ilir Meta nga Skarpari. Po. Nga Skarpari. Nga e ke patriot në duke. Po, e kam, patriot e kam. E mos ma mbyll telefon, se prej kështi kur flet për edhe Monikën e për. Ska lidhe fare, zëtri, të dëgjoj. Ilir Meta, unë nuk e di, nuk ka popull, nuk ka njërës, me shku me rrethu, gjithë pasuri, gjithë atë si me në ka shumë këtë për këtë popull, si unë nuk e di që flasit gjitha këtë kësë, unë që ma si fëzë, s'kom votu asë i jemë në këtë bërë, asë kom votu për këtë njerë, që këto janë gjithë, si këtë prototip, tinë tjarë, shatar, unë nuk e di që au rejde ka këtë popull, kur folej për popullit, del në intervista, dhe e re, ja, po së shkjo që se mund, a i nuk le me fo njeri, pushoj, thot, mi u gojën gjithë, dëzëtarve, mi u gojën, nuk i lekur me në, asho, e në fletë verët, kalohet e kohën, minutët që të më spidalin ato kjetë. Njeri u marë mik i këti populli, o dha, njeri u marë mik, gjithë të pasuri, gjithë të edhe, ku i dhim se populli e timër, 3.000, 4.000 në Angli, e shokja brellë, sa nek, ajo është palatë fare, po, kë njeri, unë nuk e di ku e gjithë popullin kë, ku e gjithë popullin kë mërë, ore vetëm për atë flitët, ore dhe, vetëm për atë flitët. Zëtri,
Si e vlerësoni rolin e ambasadorëve, veprimtarinë e tyre këtu në Shqipëri? Por çfarë lidhje ka këto janë ato ambasadori, gjak njeriu është vetë ka gjak. Po. Kur del teatri që kanë organizuar përpara 10 vete, 20 vete, tu e shav, ai njeriu. Edhe se thot Ilir Meta do të ashtu s'ka, kush ka për ta pyetur Ilir Meta, Ilir Meta do të sikat puni kokën. Dalin lloj-lloj ata analistët që dalin aty, gjithë partiat. Gjithë, që fa përreshin, si PSS, si PDS. Gjithë, nuk flasin për poblën, nuk flasin për drejtësi, flasin, dhe në e gjata, qa ishte, e biri komunistë, e i qështë, po kur dalin këto mërë, kur shqeha këto mërë, po poblën e ka mështë fukara ligu mërë, për e këtyre. E ka mështë fukara ligu, dalin sa mësorë, si tifozat, me tifoz ligë. Êshtë një gru, nga ne nga Shkodra, qështë aja që delë për ditë, ore folë këture, ore poblë dhe pa bukëre, i ka vjetë Ilir Meta mërë, Salit Berisha, Edi Rama, kanë pasurinë e gjithë poblët mërë. Ok, ke diçka të fundit që të mëstua shumë mbylle? Jo, e kam lavë këtu, edhe ta thash i qikë shumë për, ta thash për shaka, se mund për kjejtë, jo, për se thua më mbylle, unë besoj që ke folur mjaftuashëm, tani më shumë s'ka... Po, shumë ne, për i te e, po, kjo kjo poblë shumë e, si. Mirë, të falenderoj telefonatën. Shiko, unë nuk kam asë një mirak, pra unë jam skrapa lidhëm, në ndeje kam originën, adje kam lindur, jam rritur, edhe Ilir Meta është ndeje, po nuk do të gjithfare, nuk ka lidhje kjo tani. Ju keni mendimin tuaj, ja ishtë mban përgjithsi për vetën e vetë, është presidentin e Republikës, asë unë s'kam se të mbroj, asë duha për se të mbroj, diskutojmë, jep një mendimin tuaj, nuk ka lidhje fare. Edhe një tropo janë që le themi ka Patriot Sali Berishën, apo ku dëgjon qa tjetër, nuk ka lidhje me të më të më jep një mendimin tuaj, mos e bëni asnjëherë këtë lidhje, se nuk shkon fare. Do të shohim disa komente në Facebook, do të marrim në këtë moment një koment nga Theodor Dodi, thotë jo, pra, le të themi sipas pyetjes, Theodor Dodi do të shkruan që presidenti Ilir Meta nuk ka të drejtë pra që të sulmojë ambasadorët. Ferdi Jau shkruan e papranueshme, thotë ambasadorët përfaqësojnë institucionin, thotë, dhe jo personin fizik. Presidenti thotë ka lajthitur, nuk duhet të jetë më në atë post. Arjan Kalaja komenton, mirë mëngjesande, thot, nuk kam dëgjuar, thot, që një ambasador shqiptar i akredituar në ambasadat e vendeve të tjera, thot, të prononcohet për politikat e brendshme të vendit për katës, që ndodhet, ky fenomen, thot, ndodhet vetëm në Shqipëri, edhe para dy ditësh, thot, politikanët tonë vrapuan të në thonë që në mbështesin, thot, ambasadat e BE dhe SBA, por vjedhjen, thot, e antarit gjykatës kushtetuese e dalon edhe një fëmijë me 5 klasë filore, thot, këta ambasador bëjnë eksperiment me shqiptarët. Okej, marrim në këto momente një tjetër opinion në studio, vjonit komentoni, edhe të votoni për shtunë sëndajshin që kemi në ekran. Përshëndetje! Mirëmëngjes, Andi! Mirëmëngjes, si të kam? Mirë jam sot, filloj shiu prap këtu po, hajde! Filloj prap shiu, po mirë, bere qetësht! E, po, shiu nuk të bëndem se, edhe po s'ka bim të i ushej, gopen malet me uje, kemi ujtë me bolek. Po, pra, prandaj po them, të dëgjoj, të dëgjoj. Do kemi drita, do kemi tëra, jore, s'ka të keqen a shiu, vetëm os artë kësus, tu je madhe, na jo na bëndem. Po, normale. Dhe gjoti, ti e në skaparit, po dhe unë, na jugu jam, përban skaparit, afër skaparit. Po, e di, po s'kan lidhe këto originat, më imi gjithë shqiptar, nuk kan lidhe këto... Jo në bojo, të gjoj. Jugu i Shqipëris ka sjell shumë patriot, këtu e me shekuj për para. Po? Merave, gjë i fundit Ismail Kemali gjë mbrishtet, Shqipërin e merave. Po ky nuk di qa beno, ky është amam se i ujku që e plagosin hakem të tia. Po? Me gjitha te, do jatë mendimin tim. Pa tjetër, më thuj. A i që e soli e për i president, ata bashkëpunonin bashkë të dy palët, që ti mba mua, unë mba i tyje. Si që mori Saliu atë, se kjo ashtu ka kaluar një, dorë në Revani, një në Baklava e kishte kjo, e prishte me Saliu, në shkonte me Ramën. Tashi, ka ardhu koha, jo ka ardhu, po i ka kaluar koha, që të dy këta që pëhajen, asë njerë i zdo t'ishtë në politikë. Meta do bëtë e mirë të kujte e vetë të dërzoja atje ku e ka vendin, dhe Rama ti thoshte na i tjetëri atje në fartin e tia, që mere ti, kreministrin e vazhdo. Nuk e vazhdo do të më Rama, për më keqe, ka për keqe, mos më keqe, dhe këtë punë do është, i ka kaluar ku është, e do mos doshme, të besë sa më shpet, me ta të shkoj, të i kja ndeja,
ai që vuri pleta heqi për ka kompetenca dhe e. Rama partijet tia të mbrem partijin deputeti thot i ka ranë se se bëndot të mbrem i tjetër më të mirë maso e zbut qik situatë maso fillot të ndreqi qik më mirë ka i kur kohet të dyve këtyre njerë ok, skuptova vendi ka nevoj për forcat reja politike jo për këta po për momentin largohet me ta plagodrama po, po për ambasadorët po për ambasadorët shmendim ke ambasadorët kanë ardhur ata tani, nuk janë se ata bin ligjin, me kështu si themune se s'ka, po me gjithate unë mendoj se ata për mirë i kanë dërguar, si kanë dërguar për keqë. Me gjithate, kur të vjen edhe armiku në shtëpi, do të presësh. Pasaj, kur ti ke jashtë shtëpis, qoj armik pasaj, po, jo, ato që përmeta mas më përqenjë, je, non grata pra të ambasadorët, atjeta, prisë e sida atjete, atjete, kështu mendoj okay. Unë të ashtë, nuk e ti. Të kuptova, është mendimi i tënd, është legjitim domethënë. Të falenderoj për telefonatën, të uroj edhe një ditë të mbar, borshat për shpallet non grata. I padëshiruar në presidencë për dy arsye që i përmendëm dhe ju pyesim a ka drejt presidenti Ilir Mellaj sulmon ambasadorët sepse ka theksuar pra që disa ambasadorë të akredituar le të themi punojnë kundër reformës drejtësie apo ku dëgjon përdorin si leckë nga kryeministri Rama. Janë më shumë se 600 vota, 670 vota deri në këto momente, 41% thonë që po, që ka drejt presidenti Meta që sulmon ambasadorit, 59% thonë që jo, nuk ka të drejtë pra që mban këtë qëndrim. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të përshëndesë unë, të uroj një ditë mbar. Më thuaj. Gjithashtu dhe ju, një dërgoj gazetar. Po. Populli sot një fjalë të urtë. Di fjalë dajnë vend. Po? Po të mos kishin qënë në anën e qeverisë ambasadorët në Shqipëri, nuk do t'ishte mbuluar vendi me hashash, nuk do t'ishte rritun korupcioni galopant, nuk do t'ishin futun në institucione shtetërore njërës me të shkuar kriminale. Dhe këto që i kanë bërë Shqipërisë, qeveria aktuale, nuk ja ka bon kush në tënë historinë botërore edhe historinë shumë vjeçare. Në vend që ne të ishim futën e bashkimin Europian për 4-5 kushte, shkrinë e 9 kushte, këto kush i boni? Kjo qeveri ishë 4-4 kushtetuse, kjo qeveri ishë 4-4 në lartë. Nuk ka institucione që të morin vendime në Shqipëri për të mirën e popullit. Prandaj, kanë pas mbështetjen të fort që i kanë bërë gjamën Shqipërisë me hashashe, e tashti thonë Shqipëria në këto, parë në Zotri, Europë. Në këto qëndrimet presidentit, se unë e kuptova i denë, ju si mendojnë, e i ka të drejtë apo jo? Ore, ju vetëm presidenti, po edhe ne si qytetar, edhe ne si qytetar, e shofim si dritën e dillit, që ambasadorët nuk e kanë punuar për intereset e shqiptarve. Janë bon njësh me qeverin dhe shkaf ka desh qeveria, ka bon. Okay. Nuk ka të drejtë shqiptari së të kukon një ndëruar gazetarë. Okay. I shqiptari nuk fleni qëtë në shpi në vetë. Ju falem dhejtë për kuen që më datë. Të falenderoj, për telefonatën edhe për menimet që ndamë në studio. Lodovik Kaci komenton në Facebook, përshëndes zotin president, thot për mbrojtjen që po i bën kushtetutës nga banditët me kollare, thot presidenti kurajozi zgjuar idejnë për kryetar shteti. Bilbil Musa shkruan e të shmund të presësh nga një presidenti tilë, thot vetëm idiotësira tilë, thot lumë si ne që Rama na e bëri peshqesh. Nazif Lekli komenton, Boshar thot meriton non grata, vetë gjestin që bëri me banorët Unazës së Re, thot respekt presidentit. Angelo komenton, akoma thot merën i kush ka të drejtë, thot këtu po merë fund, thot është bërë qeveria, thot okej, vetëm kokain, thot nuk po merët vesh qëfar po bëhet. Albert Kita, cilin e përshëndes, komenton, president për mendimin tim, thot e ka humbur këtë titull, thot, nuk mund jetë president, a ishë po bënë, thot, qëtu mundet, për të penguar reformën në drejtësi, edhe mbrëm, thot, një emision televiziv, duke i çekulibruar dhe i shpalli luftë kryeministri, thot, kjo e bënë që të marë flamurin opozitarit kunder Ramës.
Malo Palla shkruan, nëse nuk do të ishin tuajtur në vendin tonë, Shqipëria do të ishte shkatruar çdo vit dhe do të bëhej thotë si në Siri. Këto janë komentet deri tani, ka edhe të tjera, do t'i kthejmë pak më vonë, edhe komentoni, por edhe votoni në studio. Përshëndetje. Votoni në rrjetet sociale, në fakt e telefononi në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në program, cili është opinioni juaj? Po, opinioni im është që gjestin që bani Boshardi me protestusit në çdo vend evropian, po ta kishte marrë, do të ishte shpallur në ngroda. Dhe sa i përket ndërkombëtarëve, më një ambasador që jetojnë, që punojnë në Shqipëri, po. E duhet të theksoj, ajo që ndodhi te bulevardi, po të kishte ndodhur në Palestinë, gjitha mediat botërore do të kishin reaguar. Pikërisht kjo që ndodhi te Unaza e Re. Po. Gjitha mediat botërore do të kishin reaguar dhe këta njerëz kanë çel syt, gjithë ambasadorët dhe janë bën pal me Edi Ramën dhe rilindjen dhe organizatën kriminale. Falenderoj. Falenderoj për. Dakor, edhe unë të uroj një ditë mbar, marrim një tjetër mendim në studio. Ambasadori Boshet pra non grata e pa dëshiruar në institucionin e presidencës, a ka drejt presidenti me të sulmonon ambasadorët e huaj apo jo? Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se vjen, zëri, mirë se vjen, të dëgjoj. Mendimi juaj, cili është? Lidhur me Ilir Metën. Po, po. Presidentin. Vetëm president nuk është ai. Mm-hmm. Sa për gestin, nuk është president, duhet të hetuar njërë nga pasuritë, nga të gjitha se vetë ke qenë, je skrapalite. Po çfarë pasurie ke dhënë ti? Edhe në çepan ku është ai, që është, ka qenë, më falë, pa buks, kur i thonë tani. Edhe është bërë me pasuri maramëndëse. Ku i gjeti? Vetëm kjo duhet ashtu. Pastaj, me çdo drejt kërkon presidenti që shkarkimin e ambasadorit. Ambasadorin e shkarkojnë të tjerët dhe është brenda normave. Mm-hmm. Sa për atë gishtin, mos ngri, a i kishte dalë në gjiro me të shoqen dhe ata zaptusët filluan të ashanin. Edhe mirua ka bërë. Kudo në do vënda të gjithë do t'ingrinin, kujdo. Prandaj presidenti të gjithë të jetohen, që nga Rama, nga Sali Berisha që ku vajti gjitha jo industri, ku vajti gjitha jo naftë në 96-97 që e qoj në deri, ku vajti, e morë Shkodran, apo i mori Serbi? Se rruga besh, mbusheshin botet edhe shkonin nga Shkodra. O Shkodranët o Sërbët i kanë marrë. Mm-hmm. Prandaj duhet të jetohet nga vrasjen, nga... Ka bërë shumë krime, o zëtë. Pse se nxjerrin izet agjinat, apo e mbajnë atje. Apo duan të vrasin, të zhdukin dhe izetin ata. Edhe drejtësia ka qenë me plepat, me 6 mujor, drejtësia i Sali Berishës. Prandaj është kjo gjëndje që jemi në të regje sot. Gjithë mirat. Edhe ai Nikol Lesi, mos lapi shumë atje, se edhe ai fshatari okay. Lezhës ka qenë. Okej, okay. Mirë zë, mirë, ja, të lutem, shiko, mund këtuar që të duash, po jo me etiketime dhe me ofendime, para shumë gjithë jemi fshatarë, nuk ka lidhje këtë, dhe nuk është çështje ku ke lindur, ku e rritur, kjo çështje atë qenë fshatarë është më shumë në mentalitet edhe në koncept. Gjithë, dhe më dhe kemi ndërë një farë periudhe në fshatë, dhe nuk ka kjo. Lutem të mos ofendojmë asë njëri tjetërin, por asë edhe këta që janë personazhe publika dhe drejtues institucionesh. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ule pak zërin e televizorit, fol e unë të dëgjoj. Mirëmëngjes. Po ule pak zërin e televizorit. Po, e dëgjova. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, më thuaj. Tani përsa i përket presidentit. Po. Mbrëm në një emision televiziv. Mhm. U duk shumë i çekulibruar. Mm-hmm. Unë mendoj se çekulibrimi aty ishte për shkak të ngritjes së institucioneve drejtësisë dhe ai e di shumë mirë mm-hmm. se si do të vinë e çfarë do të bëjnë këto institucione. Po. Do me thonë, ai sulmon mbrohet duke sulmuar. Ta për Boshardin, në qo se ti do ishe me gjithë zonjën tënde duke kaluar rrugës,
edhe të shanin të tjerët, një gjest duhet të bëjnje. Po ti mund të bëjnje gjest një si dojnë, se ti e shqiptar me shqiptar, kurse aji bëjnje gjest që sjetë do të përgjigje. Tani, gjesti nuk ishte i mirë, por në rrethana të tilla aji e bëri. Megjithatë, mos i vim asaj pune. Aji është një president partijak. Shife se qim do mbledhi sot. Po pra, do vej edhe kryetari jot sot. Dasham jeshe i. Po. Dhe ky republikani. Me dio. Nuk shkojnë dot atje, s'kan ato, nuk kanë target ato, ato mund shkojnë. Do shkoj kryetari jot, do shkoj Basha. Basha? Po. Basha e ka fillu atë, pe edhe u morin me gomën ti, Basha i dishte gomët jashtë, tani kërkoj ti Djegi Mrena. Jo, do me thonë. Nuk e dikte. Vajti me gomën kraj, kërkoj të kryetari ku ta Djegi gomën, zdinë ku dishte gomën, unë edhe i Bashkë. Do me thonë. E kishim lanin të presidenti. Po. Presidenti duhet jetë me strikt, me i drejt për drejt. Më kuptove? Po. A, dhe presidenti nuk duhet jetë partijak. Jo pa e kam luftën me Ramën, jo pa e kam me Boshadin, jo pa e kam me atë, jo pa e kam me atë. Jo pa Dvoranin e bëri tabel qitje. Me Dvoranin e nuk njëtë sot. Edhe thaun e kam patur mik, i kam vajt për Vakira, i kam vajt për këtu, i kam vajt për atje. Okay. Tani në moment që se nëhet interesi ati, thot Dvorani është i keq. Për ta mbyllur, unë i them popullit shqiptar, o popull, shikoni mirë që apo bëhet me ne. Dhe këtë vend, o e bën Rama ose bën asnjë tjetër. Okay. Unë kështu mendoj. Falenderoj edhe të rojnë një ditë mbarë, një tjetër komend në Facebook shkruan, jo, thot, nuk ka të drejtë, thot, Ilir Meta e pa në gjithë shqiptarët me zë dhe figur duke vjedhur dhe i shpëtoj ligji, thot, me marifete. A i nuk ka fytyrë të flasë, thot, për drejtësi dhe as të akuzoj njeri. Niko Nikola shkruan, kë ofendoj ambasadori, thot, me gishtin, për 24 orë, thot, me veprimin që bëri, duhet ishte larguar. Mirë mëngjes, marim dhe një tjetër telefonat në studio dhe në pas në duhet shkudemi në pak publicitet. Për shëndetje. Të lutem ulë pak zërin e televizorit. Po, ju dëgjoj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë mirë që më dëgjon, po më dëgjon nëpërmjet telefonit. Ulë televizorin, zërin. Vioni. Po, një çështje shumë të drejtë që ke ngritur. Dhe këto probleme vinë thjesht nga egot, nga ambicjet. Dhe nga para ti kanë fituar dhe pronat ti kanë fituar me pak drejtë. Po? Ky është thelbi i çështjes. Me të vjedhur. Thelbi i çështjes, se si mund të zgjidhet ky ngërsh politik, nuk e zgjidh më as Edi Rama, as Ilir Meta, dhe as Lul Basha dhe as ato partit të tjera. Po? Partit të datë parë që janë krijuar në 67, duhet të kenë identitetin e tyre. Po? Deri sa nuk kanë identitet, nuk kanë elektorat, ose nuk kanë, do më thënë, antarë partive, po? Që nuk paguajnë as kuotat, nuk kanë as organizata në fshatë, nuk kanë as në qytet organizata të tyre, që të mbajnë partinë, po mjaftojnë me ato në përzgjedhje që marrin buxhetin e popullit, po? Dhe pa që vojnë bëjmë politik. Është një vjedhje që betë popullit. Ty, njërat parë, po atë që në parti të konsoliduara, nuk mund të dali me programe të veshtim 10-50 pleqë si puna jonë, e o thua jo bujësia kështu, jo bujësia kështu. Ne dim se është bujësia. Ne dim se është industria. Të tëra këto që u prishën, tani janë konsum, janë kuris popullit. I vodhen, kush i vodhi, ata që janë dje. Tani, sa për ngërqin që kryon, po? Ilir Meta e ka pala e mëruar që mua nuk me hek njeri det në 2023-in. Se po? Nuk e hek? Pse se ka futur tani një kushtetuse dhe kolonde i zgjedhur nga populli del fyshek.
Po? Delfishe, kushe, kuvëndi. Ore, kuvëndi po, po funksionon me 120 deputet. Ore, shkurtoje 20 deputet, pa heqe referendum, e di kushe zgjithë gërqi politik, referendumi popullit. Qoftë ajo e zgjereve, reforma zgjerore, qoftë atë, referendumi popullit, asë Roçadi, asë Osebeja, asë ambasador, asë e jo thoni të pyetet popullit. Dhe s'ka nga televiz, asë Meta, asë Brasha, asë një tjetër. E qartë. Por ama duhet të regulojnë të punë në radhë partë të partive, të eket bugjeti, popullit e shpërben partin që ka okay. Atë aktor inteligent të tjerë, dhe shpërben në një farë mënyre. Okej. Okay. Mirë zotëri, të falenderoj. Të kuptova, të falenderoj. Pra, Boshart non grata ka drejt presidenti Meta Sulmon Ambasadore, të rreth 900 vota deri në këto momente, përqindja është pak a shumë e tillë gjatë gjithë minutave deri më tani të programit. 41% thonë që jo, nuk ka drejt Sulmon Ambasadore, 41% thonë që po, pra që ka drejt Sulmon Ambasadore dhe 51% thonë që jo, nuk ka të drejtë. Jemi në studio, vejmë komunikimin së bashku, vejmë emisionin shtypi ditës dhe ju, Bernd Boshart dhe shpallë non grata, pra i pa dëshiruar në institucionin e presidentit Republikës, a me ndoni se ka drejtë presidentin Meta që Sulmon Ambasadorët, pra le temi që ndrimet e ditët fundit, apo kërësisht ditës së djeshme. Telefononi në studio, komentoni në Facebook dhe votoni në sondajnë që kemi në ekran. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjes, të dëgjoj, më thuaj. Për temën e ditës se nuk kam televizor. A ka të drejtë presidenti Ilir Meta që Sulmon Ambasadorët dhe që e ka shpallur të padëshiruar në presidencë Bernd Boshart, ambasadorin e OSB-s? Ilir Meta do të çudo vizituke pesë sa i nuk është në Terezi, ka kohë që ka dhënë shenjat depresioni. Tjetër? Dhe që edhe këti vesh ambasadorit një blokim mes me hynë Shqipëri. Jo në Shqipëri, jo, mos me hynë president, se thënë këshu, jo në Shqipëri. President, falë, president. Po. Kjo i do me thonë e modhe dhe aji paru mjë thote e Spartak Lila, aji ru bizneset e veta, trinonat e veta. Të ka halën, se ka halë për poplën, se poplën një me Rusinë, një me Kinën, një me Jugoslavinë, e ka lëbo Shqipërinë, copa, ki nuk ka zëtë none me rullu, mo. Njerë pobli shqiptar. Pobli për të mojsh problem për vitri, a i thot me një armë, për me një armë, t'i li parison. Okej. Ma bizoj pobli. Ky e salet e bunga. Dakor, të falenderoj për telefonatën, shohim një koment nga një mik i programit, cilin e përshëndes dhe më shkruan. Mirë mëngjesi, thot. Non grata për Shqipërinë, thot, janë bërë të tërë që nga presidenca me presidentin e deri te këshilltari më i rëndom, thot, dhe gjithë klasa politike shqiptare. Të gjithë politikanët nuk e gëzojnë më të drejtën morale të flasin emër të shqiptarëve, mbasi e kanë dhunuar e kanë vjedhur, po e detyrojnë të largohet nga vatra e tyre. Nuk kuptoj, thot, çfarë duan të bëjnë akoma, thot, se edhe për ta vrarë kanë bërë këtë akt, thot, duke jashtë loje për 25 vjetë është të komplet sistemin e drejtësisë. Një ditë mbarë juroj edhe unë të rojt një dinjë. Mjë më njësë, për shëndetje. Urdhëroni. Për shëndetje. Alo. Të dëgjoj, të dëgjoj shumë mirë. Fol. Me vones e ka marrë këtë vendimi lirë me të shumë, të kishë marrë më para. Kemi një politikan me gjak shqiptari. Po? Te duhet a kish berë dhe duhet ta bej. Po pse me ndonë kështu? Pse duhet e kështë bërë më parë? Opozita duhet ta bej këte. A i tregonë se... E ti një anëshëm. Po? A i pranoj zgjedhje të finkone partijës komuniste të një partije. Dhe kam të drejtë të partijët e opozitës. Të bëjnë të njëjtë një që ka bërë dhe Meta në qovë se janë shqiptarë, mos të pranojnë. Kua kemi parë shërën këtyre të huajve, kemi 30 vjetë, asë një gjë, vetëm nga të resa kam bërë në politikën shqiptare. Okej, mirë, të falenderoj, sepse kuptova shumë qartë opinionin tuaj. Mirë më njësi, marim një tjetër telefonat në studio, urdhëroni. Pa, më njësë, Andi. Mirë më njësë, mendimi juaj të gjoj. Pa. Andi. Për mua, të pashë më bërëm, të kë topi, pra, po. Është të keni vasitin, presidenti Republikës
me një patavur në dorë, unë nuk e di, ai e di gjitha më mirë, po vetëm president nuk mund të themi, nuk kishte asnjë argument, pesë fjali, kishte 55 rreshta. Mm-hmm. Nuk duhet të them për këtë që kishte të gjithë shtrembur çfarë tha. Kam dhe ato që thot presidenti, një fatë të drejte, por amo, të pas harrojmë se je president të republike. Dhe unë aje që kom vëndëre e tek presidenti, edhe herë të tjera, pra, dy herë të tjera daljen në kofajnë shtypi, ka një deviacion mendorë. Do t'a qujë kështu të putë. Deviacion mendorë, ja se si. Një president, dikur tha, pra, nuk ishte president, ishte në tjeri, kokë palarët nuk rëzën pushtetin. Da kokë palarë nuk rëzën pushtetin. Së dyti, presidentin e dhe shumë kënjë dhe atëherë kanë folur me ju, pra me televizionin të uj, unë do të sakrifikoj vetën deri aty si Salvador Allende. Po. Ishte mjaft e vrimshme për një president. Nga po gradet si e ka thënë, po? I treti, ishte, kur ndodhe ajo vrasja në, do të shkurtë të bjerë, se unë kam zakon, në lesh kur ndodhe ajo incidenti që u vra një person, keqarje për atë që u vra militantin e SEIS, basi doli nga shkallë, nga banesa, kur ishte për ngushlin, o burra rëmben i anët, dëse nuk jenët për një 24 orë, artimatum policis, ose të gjithë organëve tje institucionëve, rëmben i anët. Dhe e treta, ishte përsëri rëmbeni armët para sa ditësh. Mm-hmm. Në këte, unë kuptoj që ai ka një deviacion mendor. Nuk do të jetem deviacion. Mirë, shiko, të lutem, të mos... I lirë me ta është i zgjuar. Të mos shkojmë, do më thënë, nuk e di me në jetë i këtime, apo me në një ofendim... Do më qënë si ka për këpë themi, po. Deviacion mendor... Po, mirë. Një luhatje kështu, do më thënë, nga nervozizmi, se unë kuptoj. Ai është nervoz. Okej, okay, respektoj mendimin, po të mos kalojmë pagat e cakëm, më thënë që... Andi, për mua, për atë ambasadori Bashar, a i bërë një gabim para popullit, po. Që zori kishtit. Po. Ama që t'jemi të drejt. Bërë dhe një autokritik, ose e kuptoj që t'i gabim bërë. Mm-hmm. Por a i t'im shqetson mu, ne presidenti i ka të gjitha mundësit që mu... që bësa përdojte këtë term shpalje në ngrada. Mm-hmm. A i përfajson jo vetë, a i përfajson ose vetë. Pra në kësë sensë kam andi, nuk e kam, sepse i kam njëtje, i kam shokë. Të kuptove. U kam qenë militanti i lësej, s'ka në si se për të farë të vetë. Por problemi për mua është kë, që ajo është institucion. Okay. Edhe këte nuk duhet të përdojta, a i mund të shumë gjëra, sepse këtu jo vetë, qose ai presidenti thotë të bëçat këtu, njëri thotë kështu, e njëri thotë ashtu. Ne kemi kuptuar, sepse u kam i moshë pa u njështë. Mirë, zëdri, të kuptova, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën që letemi të mos zgjatemi edhe më shumë se ç'duhet, por të marrim të tjera opinione në lidhje me këtë çështje që diskutojmë mëngjesin e sotëm. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit. Po. Mirëmëngjes, Romandi. Mirëmëngjes, të dëgjoj. Po, për shkak të kontemës diç, a ka drejt Ilir Meta, unë... Ilir Meta është një politikon i hershëm politikë dhe ka bon, a disa gjona e akuzum, për disa gjona që i ka bon Ilir Meta, por me këte që për kësaj të ka ambasadorit, jo për këte, por për gjithë ambasador që i kanë artur në Shqipëri, për mendimin tim, Ilir Meta ka drejt shumë. Mm-hmm. Por... Në qofë se ka me qëllimin e mirë, si ata ambasadore këta europian e këta ndërkombëtar në kanë qënë këtë derezje si jemi sot. Mm-hmm. Gjithka është banë në Shqipëri për këto 30 vite, po banë ahna në hunën e Europës e të Amerikës janë banë këtu në Shqipëri. Mm-hmm. Sepse kërkush në mund e kështë e shu popullin Shqiptarën këtë gjenë e vetëm Europa dhe bota. Ata në kanë hypë në shpinë bashkë me këtë grupë politikënsh, që nuk në lonë me po edhe dilin po mundohen me nalë, edhe dilin, me reze, me raketa, me që qamunën ata, që trilojnë ata që qabojnë, edhe dilin mundohen me nalë. Pra, unë ja pak i Lirmesin, që se Lirmeta ka me gjithmenë si shqiptarë, që ata duhet
ata duhet rrinë tek thona, aty ku kanë pa shkofinin në gjithë botë, rrinë punë në vetë, sepse neve në korë shpirtin ma thunës. Mm-hmm. Kanë shku 28.000 koka robi për t'i shporë nga Shqipëria ta njerës e për t'i shquen vendet e veta dhe Shqiptarë për dërtu vendet e vetë si që mërtu në si që banë. Shkambi e merim pat, për amo pat dërësi, pat siguri, pat njerësi, pat bes, pat burni, pat buk sot për pat buk të mirë dhe t'gjitha i pat mba. E ta që vina dy në ngatrojnë me njën i tjetër, jemi futë gjithë në blavrashe dhe rëpë të shpisë njën i me tjetër në ngatrojnë nga kjo politike më. Okej, okej, mirë, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën, Leo Jeta Bajrami komenton në Facebook, mirë më gjestë të ju shkrojnë nga Zvicra, është e trupshme, thot, sulmi lirë metrës në ambasadorve dhe është e hapur, thot, me që meta kërkon destabilitet për të shpëtuar burgut. Kastriot Kruja komenton, mirëmëngjes Sandi, thot, përshëndes nga Suedia. Presidenti ka të drejtë, thot, sepse i ambasador ofendoi shqiptarët me atë gest shumë të ulët, thot, por nuk është rasti i parë që shqiptarët ofendojnë nga të huaj, thot, si nga grekët dhe shumë të tjerë. Artan Çuni komenton, duhet një njerëz që të na mbrojë, thot, ne jemi popull dhe për këtë paguajmë taksa që të na mbrojnë, thot, populli edhe mund të kenë ofenduar Boshartin, thot, por Boshart është diplomat i huaj, thot, është turp i ngrekishtin popullit. Sultashi komenton për këtë moment, thot Ilir Meda ka shumë të drejtë, megjithëse thot ky është baba gjyshi korrupsionit në Shqipëri. Gjelosh Dedaj po ka të drejtë, thot se nuk e meriton, thot me qëndruar edhe një sekond në Shqipëri, thot madje do dënohet për ofendimin që ka bërë popullit shqiptar. Okej, marrim një tjetër telefonat në studio. Vioni dhe të votoni në sondazh, numri i votave ka shkuar mbi 1000 deri në këtë moment. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se vjen në program. Mendimi juaj cili është? Faleminderit për problemin e presidentit. Po, për problemin e presidentit me ambasadorët me këto OSB-s etj. Etj. Kisha diçka unë me thon për atë problemin, i kam thënë nga gazeta gjitha nga shtëpia, po problemi është këtu. Po. Presidenti tashi do me çdo kush, do të thonë që ta gjeneni diçka që të kapet për diçka e sa i ka lek, mund bëje gjithçka, mund blej prokuror, pres ashtu gjukat gjithë. Mund i bleje. Kjo nuk është e drejtë. Po. A e ke parasysh? Këto gjona që i bën këto janë ashtu, po ne shpresojmë këtë hujt më shumë. Sa për atë problemin e gishtit ati burit huj që e ka ngrejt aji që a ishtë aji OSBS. Po, Boshart. Ne e ka fut gishtin Shishën Verhoxha 50 vjetë. E ne 30 vjetë ne janë të ne e fut këto prap gishtin e ne nuk kemi bëzajt. Fare. Ta një e për një gisht që e ne të shumë. Pse s'kemi bërë zë? Po s'kemi bërë pra zonë. S'kemi bërë. Shumë gabim që s'kemi bërë. Nuk kemi bëzajt. Ne e fusin tonë gishtin për ditë. Ja këto që presidenti i pari. Bashkë me opozitën. Ato pse nuk qohen për me bo kodin zgjedhori herë për smari, si që kanë kërku të hujt, se ato të hujt dunë me nabo njerës, ne për ne nuk bëjmë. Absolutisht, këto e din politikanët, e din gjithë. Presidenti e din shumë mirë dhe gjithë politikanët shqiptarë, e din gjithë për e birë vërdalë këtë popullë këshu, a i herë nga ti gishtin këshu edhe kërkoj falje, ne ne kanë fut 50 ato, e 38 vjetë gishtin mërën dhe kemi ne. E s'ka kërkuar njëri falje? Absolutisht, asni, ai një gisht ngreti kërkoj falje. Po? E ja, kjo është, do me thonë, nuk Iliri do me shpëtu vetën e vetë, edhe politikanë shqiptarë, përgjësi, bëjnë lojna me popullin, e ke parasysh. Okej, të falenderoj. Falenderoj. Të falenderoj, të kuptohë shumë qartë me ndimin duaj, në fakt, edhe pak me humor, por, le themi, kishë drejtë, është mendimi juaj. Marim një tjetër komunikim në studio, urdëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, cili është mendimi juaj? Ore, mendimi jonë aty. Po? Mendimi jonë aty. Do më thanë gjithë politikanë tonë, talën me popullin. Po? Ashtë dhe. Të gjithë të janë hajduta. Si ka mundësi që këto mështë në shkunë betin, parë të shkunë betin. Po, në vetin ko shkojnë gjukatës, prokuror, polic, politikanët jo. Po, pse presidenti nuk shkojnë,
pse Ilir Meta në për shembull. Po shkon asim politikanëve ti, nuk po bëhet vetin në politik. Po pse? Ata e din, ku dëgjon? Si ata din pse, apo kanë bërë ligjin për veti këto? Po kshu i bie, kshu i bie. Ha? Kshu i bie. Ardhë të kinë u lungë, ardhë të me poblin të luhi, ashtu, ashtu. Po? Ashtu, edhe alo luhin, pra, presidenti shatë aty e thot, në në gada thot atë. Bosh, Ardini, pa të shiruar. Ok, mirë zotri, të falenderoj, të falenderoj. Do të shoj një koment në Facebook edhe me njërë me trafikun, kujtimi i bro komenton, gjesti Boshar thot për më shumë se i papranueshëm, thot është i dënueshëm, pavarësisht justifikimeve të tij, por një burr shteti thot nuk mund të fshihet mbas zgjishtit të një ambasadori, është shumë i vonuar reagimi presidentit ton thot ndaj këtij veprimi, që të lë përshtypjen thot se presidenti ynë i nderuar më shumë se hallin e banorëve të Astirit ka hallin e vet. Okej, zhvendosim me njërë këto mene me Eldin e Radio Taxi Lux, të shohim çfarë situate kemi me qarkullimin e automjeteve. Momentalisht nuk ka rreshtësh, ju jemi ditë martë, por është pak më ftohtë se ditë e tjera. Ndikon kjo apo jo? Eldi, të përshëndes. Ani, mëngjes, përshëndetje dhe juve. Të uroj një ditë mbar, çfarë situate kemi mëngjesin e sotëm? Po andi kemi prodhim të situatave trafiku në akset kryesore dhe kjo më shqetson, përderisa nuk është vetëm e hëna dita e famshme që krijon zakonisht probleme, po kemi dhe ditët e javës të tjera, ditët e javës të tjera që kanë probleme me trafikun. Sot kemi probleme me tre akset kryesore: rruga Durrësit, trafiku ngjeshur nga fundi i autostradës kryqëzimi Parandi Shesh Shqiponjës, me shumë trafik Lord Byron dhe i pakalueshëm rreth rrotullimit Zoguzit, çka e bën vështirë lëvizjen në këtë akset kryesor. Pa përjashtuar dhe rrugën e Kavajës me probleme, lëvizja që kemi zgjedhur është nga qendra e kombinatit deri tek pallati me Shigjeta, të treja kryqëzimet janë me trafik të rënduar. Duke filluar me zonën e parë që vjen nga qendra e kombinatit, zona e Ysberishit ka probleme sepse dihet andi janë të mbipopulluara këto zona dhe krijojnë gjithmonë tendencë trafikut gjithmonë drejt aksit kryesor. Ndërkohë dhe Ishmi Stomame ka probleme me trafikun, ndërkohë që rruga 3 dëshmorët, kryqëzimi 3 andi është i bllokuar, pra ka shumë probleme. Edhe rruga Kavajës me kryqëzimet e treta si rruga e Durrësit, rreth rrotullimit Zoguzi, pjesët që i afrohen anësore, pra pjesëve të Unazës, kanë situata trafiku. Ndërkohë rruga Elbasani më e qarkullueshme në fakt ndaj rrugës Elbasanit, ndërkohë që barrën më të madhe të stërmullarit trafikut ndaj e ka më shumë rruga e Durrësit dhe rruga Kavajës. Rruga Elbasanit e kalueshme nga fakulteti, nga zona e Saukut, fakulteti ekonomik, filologjiku i kalueshëm, kozjatja semaforit i mjaftueshëm për spostimin e mjeteve të hapësirë Boshe drejt liceu artistik dhe drejt Unazës, për momentin është i kalueshëm si aks kryesor. Pra rruga Elbasanit na jep, na inkurajon për lëvizjen e këtij aksi kryesor drejt qendrës Tiranës. Ndërkohë andi lëvizjet në Unaz janë pak problematike, por janë ndryruar rolet e trafikut. Ndërkohë që kemi pas probleme kryqëzimit të Dombozut deri tek stacioni treni, ndërkohë më shumë lëvizje problematike nga stacioni treni deri tek rreth rrotullimit Zoguzi. Pra ka një përmirësim krahu i djathtë kur ngjitemi gjithmonë drejt Unazës të sipër me Andi, por krahu i majt ka probleme sepse vështirësia është tek rreth rrotullimi Zoguzi që e bën të vështirë lëvizjen edhe në pjesën e Unazës. Ka trafik të rënduar nga injinieri ndërtimit Andi deri tek rreth rrotullimi Zoguzi. Ndërkohë rruga Dritan Hoxha është e kalueshme. Siri Kodra, rruga 5 Maj Andi, rruga Bardyl janë shenja pozitive për lëvizjen e mjeteve të Unazës sipërme. Bulevardi Jeanne d'Arc me pak trafik sot edhe është shenjë mirë nga Gjukata Apeli i Tiran drejt Urës, kryqëzimin me rrugën Elbasan Nandi, Gjesh Vishta pa probleme, Bulevardi Bajram Curi me pak trafik, vetëm dy kryqëzimet pranë Urës drejtorisë policisë dhe pranë rrugës Ibrahim Rugova, por është i kalueshëm. Ndërkohë qendra nuk ka shumë probleme, vetëm një segment ka situatë trafiku, Abdi Toptani, duke filluar nga Ministria e Rendit Nandi deri tek rruga George Bush. Të tjera, pjesët e tjera të qendrës, Suleman Pasha, Luiz Gurakuqi nuk ka probleme, Urani Pano është i kalueshëm. Prandaj edhe pjesa e rrugës Dibrës ka probleme. Në fakt e llogaritur mbi 60% e kryeqytetit paraqitet me pak trafik, jo në një bllokim i madh, jo për vështirësi, por çfarë më ka bërë përshtypje Andi është akset kryesore që prodhojnë
jo vetëm të ënën, të martën, të mërkurën, domethënë gjithë ditët e javës që kemi të ngjeshur paktën akset kryesore kanë probleme. Besoj kjo është për kjo përkthehet andi që po shumë më shumë ekonomia e gjithë qyteteve ka një përqendrim jashtëzakonisht lart drejt kryeqytetit dhe përjedhoi normalisht ndihet kjo lëvizje e trafikut që gjatë gjithë kohës kemi probleme. Pra kemi një zhvillim për Tiranën që përkthehet në këtë gjumë me këtë lloj trafiku. E kuptoj. Ok, Eldi, të falenderoj për momentin për këtë lidhje të parë. Miru të gjofshim në lidhjen e dytë. Faleminderit Juande. Ishim pra me Eldin e Radio Taxi Lux. Kjo është situata, këtu jemi tek zona e Vasil Shandos, pra televizja në rrugën Muhamet Gjollesha. Disa segmente kryesore me probleme, pra fundi rrugës Dusit, rruga e Kavajës, por në përgjithësi, domethënë nuk është thjesht një situatë nga ato më të vështira që kemi parë edhe apo kemi pasur ditë të tjera. Vjojmë transmitimin e drejt për drejt, pam shkurtimisht zhvillimet kryesore të ditën parë dhe zhvillimet e rëndësishme të ditës së sotme, e përmendëm pra me të nisëm rreth orës 9, pritet që zoti Basha besoj ndoshta edhe me aleatët të jetë në zyrën e presidentit të Republikës, pra le të themi pas ftesës që ka bërë Ilir Meta për situatën e krijuar me gjykatën kushtetuese apo edhe krizën politike në vend. Çojmë nëse do të ketë ndonjë propozim konkret apo nëse ky takim mund zgjidhë krizën politike. Ne po ashtu kemi diskutuar për qëndrimet e presidentit, ndaj ambasadorit ose Bes Bern Boshart, të cilin e ka shpallur non grata, pra të padëshiruar në presidencë, pra në institucionin e presidentit të Republikës, po ashtu ka sulmuar edhe disa ambasadorë të tjerë. Ne ju pyesim, a ka drejt presidenti Ilir Meta të sulmon ambasadorët? Cili është vlerësimi juaj për qëndrimet dhe punën e ambasadorëve të akredituar në vendin tonë, pra në lidhje me çështje të rëndësishme. Marrim telefonatën e radhës, kemi ende minuta në dispozicion, komentoni në Facebook edhe votoni në sondazh. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vlojnë ditë në bashkë. Përshëndetje, përshëndetje, të gjoj më thuaj. Ule pak zërin të televizorit, lutem. Urojnë ti përmbarë të mira të urime dhe vizuet tuaj. Edhe unë të urojnë ti në gjë, më thuaj. Doa të them se e të gjoj me vëmendje e presidentin në mbrem, Ilir Metën. Po unë, që ti thuash president në vetëm kënë, nuk doa ti thuash president. Edhe ata gazetarët, përvesh një gazetarë nuk i bërë një pyetje sepse nuk e di, po... Po? Ky presidenti vikshebej letra atje me ato rrotullame si pa të fëmire të kopsit dhe të regone si puna ti që thala gjithë qamiti që kisha të vullën e ripit atje që atë vullën e ripit jama në vend dhe të regone dhe data 4, kjo 4, kjo 4, data 5, e kuptoj, zëtri, po ky pop, zëtri, të jemi pak më konkret, unë le të themi kam e tre pyetje të shkurtra për ty, sepse mund të bëjmë të diskutim sa duash, nuk e vëndë diskutim, po kemi dhe pak në dispozicion. Së pari, ka bërë mirë që ka shpallur të padëshiruar këtë të OSB-s me ato dy argumente? Po si, ku jemi në vitet, në vitet 60, në vitet 50, në vitet para 90-s, që të gjithë i shpallin ambasadorët kriminela, pa e din një zotë një popi që pa e din që kjo ka vjetë 3 floririn. Ku jemi këto këtu ambasadori, kjo është ambasadori bashkët e Vabjanë? Kjo është OSB-s, OSB-s. Këtë e dëgjoj me kujdes fatë për të themë. Këtu ka vendurë Amerika, o zotrin. Po? Ne kemi thirur dhe duam Shqiprin si Amerika. Nuk kemi se do Shqiprin si Rusia. E duam Shqiprin si gjithë Europa është, jo? Si Europa, po për Amerika. Kjo është Europa. Dhe për të themë një gjithë vërtet. Këtë zotria ka vendurë në shtetë. Kjo e të një zotrin, ka vendurë në majhë e të morit. Okej, d'akord. Ti jeni mirë, ta digji po dish pa. D'akord. Tjetër. Një minutë. Ja tjetër. Po të lutem, shiko, të lutem. Ja, të lutem. Po të gjithë hapësirën mund ta harxojmë bashk pastaj. Tjetër, bën mirë. Jo, vetë Ilir Meta 10 ditë në Amerikë. Po më mirë, d'akord. Ilir Meta në Amerikë. Vive në Shqipëri dhe sulmoi ambasadorët, burrë dhe grua. Okej. Po si ka mundësi, ta që të lutem shumë, si ka mundësi një familje që ka të pushtet 30 vjetë, sulmojnë ambasadorët e bashkëtë o Evropian, një bërë kriminel. Atere, po unë që jam shqiptar, nuk e di se kush është Ilir Meta? Kam edhe një pyetje të fundit. Po. Si e vlerësoni qëndrimin ambasadorëve të huaj në vendin tonë për çështje të rëndësishme?
Mendon se ata mund t'jen palë me njërin krah politik? Nuk kanë, o zotri. Bjeri pak shkurt për se të marrët se telefonat e tjera. Oj, dash randi, më falë. Por nuk janë palë mu sepse Shqipëria dhjo, ata kanë po vinë këtu po monitorojë këtë po dhe vend drejtsin. Dëkër, por nuk më drejtsia në Shqipëri. Ilir Meta, Lulë Basha që ka vra 4 veta, Sani Berisha dhe Indira ma që ka vjetu, po nuk më dhe bërë në bu këta, nuk ka këtu më dhe bërë drejtsi. Të kutë një e mërë. Okej, mirë. Të falenderoj telefonatën. Realisht domethënë në njëherë mund ta bëjmë diskutimin mbi gjitha me disa që bën shpesh pjesë e programit. Mos themi ndoshta pak a shumë një të gjëra, po ta bëjmë diskutimin edhe me disa pyetje konkrete. Edhe në këtë rast është ka bërë mirë apo jo që ka shpallur nën grata Boshart, ka drejt apo jo që sulmon ambasadorët dhe tjetra cilë është vlerësimi juaj për punën ambasadorëve. Shumë shkurt ndoshta nëse përgjigjesh këto tre pyetjeve, le të themi e kemi kryer pak a shumë misionin ditën e sotme. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhëroni. A, përshëndetje nga Shkodra. Kënaqësi të dëgjoj. Cili është qëndrimi juaj, mendimi juaj? Mendimi im është që mos më hi gjatë ka ona politike. E pra, këtë po them. Më mirë këto tre pyetje që unë ngrita, se këto gjona, por se s'kemi edhe shumë minuta, po. Ti di që ata ambasadori ambasadori. Po, po. Ai, po tishtë kanë një protest e sindikatave o shoqatave jo qeveritare, ai nuk do të kishtë në zargishin absolutisht jo. Edhe bide gazetarët me a bon këtë pytja, do të kishtë e bon për së duki të bon. Por, pjesa par e politikës për parën shqiptare, që ishte demokratikë e këta tjera, me fjallë e lanë për me bon në tesa pa regullëva, pa në gjithdo mënëra vetën për votimet e për gjona. Njona i ka donë për mi bo, tjetëra i shkatëroj. Pra, për këtë që ka kënë një protest politike, ajo e ka detyru ambasadorin për më nëzër gishtin. Po ama gishtin, na ka nëzër edhe komunizmin tash 47 vjetë edhe këta tash 30 vjetë për një arsë gishtin e mesën, se në kodë komunizmin 4 gishtë atyre ka në kënë shpi una, dhjetë ajo punë, se si ka përdojrë familjet e si ka gjona. Okay. Një diqka, nën grada mund t'jenë presidenti, një rral që e ka vun politika. Një që ose një president nuk vend nga popullë, për menimin tëmë, është president nul. Okej, okay, të falenderoj për telefonatën, a Fordita Haxhia komenton, një Ilir Meta thot të dalë të zbuloj armiqtë e jashtëm e të brendshëm, thot në kushtet e reja, njerëzit janë të duruar, thot, dhe 97-a nuk e kanë harruar për të mbrojtur antjat dhjetarët. Ruj Kosta shkruan rastin konkret, thot, presidenti ka vepruar shumë mirë, thot, nuk sulmon ambasadorët, por një ambasador karajgjoz dhe po nxori kokën, thot, në një ambasador tjetër përsëri non grata, thot, kujt i pëlqen gishti, le ta mbaj. Ndërsa një tjetër koment nga Gerti i Tregi, cili shkruan, ore, thot, çfarë vendi të botës, thot, ta bën me gisht një ambasador, thot, se unë e di, thot, që ambasadorët përzgjidhen dhe duhet të jenë, thot, shkolluar mirë. Presidenti ka shumë të drejtë për këtë rast. Marrim edhe telefonatën e fundit, s'kemi më kohë shumë shkurt. Madje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Të lutem një minutë kohë kemi, besoj më mirë kupton. Po, mendimi juaj. Po, kam për 500 lire, dëgjoj. Po. Lidhur me qëndrimin e presidentit, nuk do të thosha që nuk ka as pak të drejtë. Sepse ta kërkojnë tek ambasadori, edhe ambasadorët e tjerë përfaqësojnë vendin nga kanë ardhur, nuk kanë gjykim individual. Po presidenti nuk di se çfarë bën. Edhe analistët, po të jenë ambasadorët para me opozitën, janë dakord që ambasadorët janë e duan vendin. Ne nuk nga ka ardhe keqja nga ndërkombëtarët, nga latë të tanë, po të keqja në kemi brënda. Ilir Meta tani është bërë, nuk dizë që bërë, është i plagosur, edhe po e sëret në prezidentës okay. A latë dhe për dësë. Po, opozitën një është parlamentarë. E ta që e në një në shpia, po e do në prezidentës a gjilatë i për Shqipërinë. E qartë.
Mirë, të falenderoj, besim mirë kuptove se ta që jemi në limite. Borshard non grata në presidencë, ka drejt presidenti Meta Sulmon ambasadorët, sepse ka thënë pra edhe në program televizit më mirë zdjeshme, apo dhe ka përstritur herët e fundit që letemi ka sulmuar disa prej ambasadorëve. Në mbi 1300 vota që janë deri në këto momente, 41% e mbi 1300 personave që kanë votuar në Facebook, në faqen zyrtare të Raport Televizion thonë që po, Ilir Meta ka drejt që sulmon, 59% thonë që jo, nuk ka të drejtë, le të themi që sulmon ambasadorët.